Prej 1 maj, thuj se të gjitha shërbimet publike nuk do të merren më fizikisht në sportele, por nëpërmjet portalit qeveritar Jillbenia. Nëse deri më 30 prill një qytetar mund të merrte një certifikat personale me vulë të njom në zyrat e gjendjes civile, tashmë i njëjti dokument do të mund të merret vetëm në mënyrë elektronike. Por ky hap i guximshëm i kalimit nga fizikja në elektronike e gjen një pjesë të popullatës të papërgatitur. Jo, unë jam dakord shumë për mosha të reja, për mosha tona që do bejnë. Na do të be, ja unë s'kam fëmi këtu. Në Greqi, fëmija, një vajzë kam të martuar këtu. Mua kush më bejete, se unë lajsh s'mar vesh. Juve, çfar telefoni përdorni, mund na i tregoni pak? Ishte na këta. Me këtë telefoni nuk mund të aksesoni. E di unë, e di dhe vetë. Unë telefon thjesht fare. Se unë telefonin tjetër nuk di ta përdor, nuk marr vesh fare. Tani, nëse do keni nevojë për një certifikat apo për një tjetër dokument, si do ja bëni? Dorri, dorri. Ja, jena këtë. Po, për të pasur një shërbim, për të marrë një certifikat apo një dokument, dini ta hapni faqen një Albania, portalin? Jo, nuk dini ata. I mirë pritur, por i nxituar. Kështu e vlerësojnë ekspertët hapin e hedhur nga qeveria në drejtim të digitalizimit. Vërtet bën mirë që i grupon për t'i krijuar më të specializuara, por asnjëherë nuk duhet të harruar që nuk jemi në atë gjendje që të shkojmë nga epoka manuale 100% në epokën digitale 100%. Teksa ende nuk janë përcaktuar mënyrat me të cilat do vihet në ndihmë personave që do hasin vështirësi në marrjen e shërbimeve online, ekspertët sugjerojnë që ky boshllik të mbushet me mekanizma alternativ. Duhet të jenë strukturat komunitare, bashkia, administratori, kryetarët e fshatrave apo vetë strukturat e gjendjes civile që duhet hartojnë masa të tjera lehtësuese për këtë grup qytetarësh. Se pikërisht largimi dhe në pozita më të vështira pikërisht këtë fasho. Qeveria vlerëson se kalimi i ofrimit të shërbimeve publike nga fizikisht në online do të parandaloj korrupsionin, si dhe do të reduktoj kohën e marrjes së dokumenteve.